E vlerësojnë në Gjerman shumë. Ndjenjë thujnë se kur më orë në shpi. Jam e vetmja për momentin që e kum një, që unë e kum pas guximin me vazhdu me kuzhinë indiane. Rrugëtimi jem kështu ka fillu, me 3 vjet kam ardhë këtu në Gjermani, kam kry shkollë në Gjermani dhe kam fillu shumë e ri, me moshën 14 vjet me punu në këtë restoranin. Deri tash, që 25 vite punoj, punon edhe mami këtu. Prej janarit ja kum fillu vet. Para 6 viteve na ka vdek shefi, tani e ka pas marrë gruja shefit, edhe ma ka dhonë mu restoranin. Pa dëshirë, tha, ty ta besoj, edhe e provova. Ky restoran ekziston që 40 vjet. Kur ja kum fillu, ja kum fillu shumë e ri, edhe çdo vjet kum thonë, hajt edhe një vjet, hajt edhe një vjet, edhe u bënën shumë vjet.